klasike dhe shumë eksperimentale. Kjo është ajo që përcjellin eventet kulturore këtë fundjavë në kryeqytet. Edhe baleti Liçeni i Mjelmave vjen i ndërthurur me lëvizjet koreografike të Amerikës së viteve 40. Nuk do të gjeni Charleston dhe as Mjelma që vërtiten në një shatërvan pa klasiken, por një shfaqje baleti, ku akti i parë dhe i tretë ndryshon kryekëput nga ajo që keni ndjekur më herët në teatrin e operas dhe baletit. Eksperimental pritet të jetë edhe ardhthyesi tek cirku kombëtar, një shfaqje që rimerr fabulën nga një vepër klasike, por që do të interpretohet nga balerinë dhe artistë të çadrës së cirkut. Të njëjtën linjë ndjek edhe teatri eksperimental, premiera e të cilit këtë fundjavë vjen në titullin Tramvaj Dëshirë. Në ndërthurje me poezinë, kjo shfaqje vjen si një thirrje kundër dhunës. Do të quanim të rëthi ndaj interesit publik nëse do të mbeteshim në kuadrin e komedisë dhe nuk do të eksperimentonim me teatrin e fort, pseo edhe poetik. Sa herë që e kemi bërë këtë gjë, publiku nga ka vlerësuar dhe nuk nga ka lënë balë. Ndihemi shumë mirë. Bashmodern e mbërin këtë fundjavë dhe shfaqet për fëmijë në pedonalen e kryeqytetit, dy prodhime kinematografike, si Mbreti Luan dhe Aventurat e Olafit, i prezentojnë publiku të vogël, videoprojekcione, koreografi, muzikë dhe lojra që përfshin edhe të vegjlit.